në linja etnike. Shtetësia e Kosovës ju kontestua dhe futbolistit kosovar Mërgim Vojvoda në konferencë për media para takimit me Rumaninë në Bukuresht. Gazetari e pyeti Vojvoda rreth mesazheve politike të tifozëve rom, cilët në ndeshjen e parë ndaj Kosovës në Fadil Vokri, kishin shfaqur një mesaz skandaloz ku thuaj Kosova është Serbi. Ai tha ta shikoj flamurin që ka në zemër, është i Kosovës e jo i Serbisë dhe këtë për futbollistët e Kosovës nuk ndryshon asnjëherë. Pavarësisht çka thot Rumania, Vojvoda i tha gazetarit se janë të lindur në luftë dhe do të bëhen më të fortë siguri. Ndeshja Rumani-Kosovë zhvillohet sonte nga ora 20:45 minuta dhe transmetohet direkt vetëm në Klan Kosova. Senatorët Johnny Ernst dhe